Kombana një kishë të re të ndërtuar pranë qytetit antik të Irakut Ur, ra për herë të parë javën e kaluar, si pjesë e një përpjekje për të tërhequr pelegrinët në një vend që është shtëpia e një prej komuniteteve më të vjetra të krishtera në botë. Kisha është pjesë e një kompleksi që ngrihet nga një fushë shkretëtirës në nënhijen e ziguratit në formë piramide, një qytet që tradicionalisht besohet të jetë vendlindja e profetit Abraham, që u vizitua nga Papa Francesku 3 vjet më parë. Ndërtimi I kishës në qytetin Ur të Irakut do të përfundojë këtë muaj. Në vizitën e tij historike në Irak në mars 2021, Papa Francesku mbajti një lutje ndërfetare në qytetin Ur, që besohet se ka qenë shtëpia e Abrahamit, babait të krishterimit, judaizmit dhe islamit. Vizita e tij ishte një moment shpresë për një komunitet të krishterë që dikur numëronte rreth 1.5 milion njerëz. Por është zvogluar në qindra mira në dy dekada. Kjo kishë u ndërtua pranë zonave arkeologjike të qytetit antik të Urit, në mënyrë që një numër I madh I vëllezërve tanë të krishterë nga të gjitha vendet e botës të mund të vinë për ta vizituar, thanë autoritetet irakiane. Komuniteti I larmishëm I krishterë I Irakut u shkatërrua fillimisht nga ngritja e Al-Qaedës në fillim të viteve 2000 dhe më vonë nga Shteti Islamik, grupi ekstremist që persekutoi brutalisht të krishterët, besimet dhe sektet e tjera të pakicave nga 2014 në 2017, tekson agjencia e lajmeve Reuters.